Përshëndetje të nderuar teleshikues, Michael Granoff është një emër që shumë kush kur e dëgjon pyet veten ku e kam dëgjuar unë. Më duket se e njoh, ka padyshim shumë të tjerë që nuk kanë nevojë të rëmojnë në kujtesë sepse emri dhe personazhi është shumë familjar. Në fakt, zoti Granoff është biznesmen amerikan, por edhe shqiptar, sepse ka marrë në shtetësinë shqiptare. Është drejtori ekzekutiv i shoqërisë Pomona Capital, një shoqëri ndërkombëtare investimesh me një portofol prej 10.5 miliard dollar me zyra në New York, Londër dhe Hong Kong. Përpara karrierës në fakt në biznes, zoti Granoff ka punuar edhe në Kongresin e Shtetet Bashkuara të Amerikës, kurse me Shqipërinë e lidh të qenit që prej vitit 95 si kryetari i bordit të Fondit Shqiptar Amerikan Ndërmarrjeve dhe sot i Fondacionit Shqiptar Amerikan për Zhvillim. Për kontributin e tij, zoti Granoff është vlerësuar me medalet Urdhri Skënderbeut dhe Urdhri Nën Terezës. Zoti Granoff vjen her pas here në Shqipëri dhe këtë herë ai është i ftuar i ynë. Zoti Granoff, mirë se erdhët në program. Thank you, Endri. Thank you for having me. Faleminderit që më keni dhe mua. Zoti Granoff, përveç këtyre që numërova, ju jeni dhe antar i Këshillit për Marrëdhëniet me Jashtë, Council of Foreign Relations. Një think tank mjaft prestigjos ku bëjnë pjesë zyrtar amerikan, biznesmen, po ashtu jeni drejtor në bordin e Grameen Bank në Shtetet Bashkuara, një institucion i mikrokredis, apo si quhet ndryshe banka e varfërve. Dhe jeni dhe drejtor në bordin e fondacionit AADF Rothschild, nëse e shqiptoj sakt. Jam kurioz të di, si e gjeni kohën të vini në Shqipëri dhe sa kohë shpenzonin Tiranë në Shqipëri? Well, I come here twice a year. Vi këtu 2 herë në vit. One time on my Një own herë vetëm to try to meet with people dhe and mundon get a të sense for our takoj me projects njerëz and që punojnë meet me with projektet government tona, people and punojnë push our me agenda qeverinë dhe të And once çoj përpara agjendën with a tonë. board meeting with all Dhe of our gjithashtu board members një herë në to vit meet për një with our takim me staff bordin me and gjithë anëtarët make e the bordit decisions dhe we me need to stafin për make, të marrë vendimet që duhet të marrim to push the foundation and për të the çuar përpara punën e So about fondacionit. 2 weeks a year Kështu që 2 javë në 25 vit years. për 25 vite. Ju po vini nga Shtetet Bashkuara. A është situata politike atje aq e trazuar sa e perceptojmë ne nga jashtë Shtetet Bashkuara, ndoshta për shkak të raportit Mueller, fakti që zëra demokrat brenda Senatit flasin për impeachment të presidentit, për garën mes demokratëve, javën që shkoi Joe Biden ju bashkua garës, njoftoi prezantimin e tij. A është apo jo kaq e Yeah. So I can try to address your question, which is a big one, in a couple of ways. The first is that Gjë e the parë është që polarization, polarizimi, ndarja, lack of trust in mungesa institutions e besimit that në people are institucione, experiencing të cilën po e in the United vërejnë States, njerëzit në Shtetet e in Bashkuara të Albania, Amerikës are dhe në part of a Shqipëri, global trend. janë pjesë e një prirje And are botërore. true, as you know, Siç e across the dini, world. në të gjithë And botën po ndodh America diçka e tillë. is Në not Shtetet e immune Bashkuara të from this, and Amerikës so the things normalisht that you see, being CNN, ndodhin të njëjta gjëra, duke qenë se jeni pjesë I edhe think are CNN. true in the United States. Dhe kjo është e vërtetë edhe në And these Shtetet e Bashkuara të trends Amerikës. are Dhe këto troubling prirje trends. janë normalisht shqetësuese. And I think that Dhe besoj se both people within government, edhe personat in në business, qeveri citizens, dhe në biznes dhe need qytetarët to e really tjerë figure out what kind duhet të of kuptojnë society se they çfarë lloj want, what kind of country shoqërie they want, dëshirojmë and act. So dhe I të think veprojmë. that the issues that you see Pra, in the United çështjet që States ju are shihni në Shtetet e real, Bashkuara të Amerikës janë të vërteta, they're deep, janë të but thella, they're not insoluble. por nuk janë të pazgjedhshme. Në një nga intervistat e fundit që keni dhënë në televizionet shqiptare, ju keni uruar që zonja Clinton, të cilën ju e njihnit, edhe sepse jeni emëruar nga bashkëshorti i saj kur ishte president, Bill Clinton 95-ën, uruat që të fitonte ajo, por në presidencën e Donald Trumpit, Amerika ka shënuar më shumë vende të reja pune. Jam korrekt? Për shkak të politikës Make America Great Again, o America First, politikave tregtare, apo pengesave për të delokalizuar kompanitë amerikane jashtë Shtetet Bashkuara?
If you look at the American economy, shohim ekonominë amerikane, and you think about the dynamics that dhe move nëse it one way shohim or another, dinamikën që e çojnë nga një krah one në of një the tjetër, interesting things is një that nga actually gjërat the President of the interesante United States është që in presidenti most i Shtetit Bashkuar të Amerikës në has shumicën e less of an rasteve effect nuk ka than shumë people ndikim nga They sa mendojnë tend to get njerëzit. the benefit when things go Dhe right, normalisht ai that përfiton maybe kur they're gjërat not ecin entirely, mirë, responsible for. mbase nuk është And they tërësisht also përgjegjës tend to për get diçka the të blame tillë. when things Dhe don't go normalisht right. fajsohet kur And gjërat they nuk ecin also mirë. sometimes don't deserve Dhe the blame ndonjëherë for that. nuk e meritojnë këtë fajsim. The fundamentals of the US Themelet, economy gjërat that emerged themelore, after the global financial crisis pas krizës that financiare set the botërore, United e States on kanë this long vendosur Shtetet Bashkuara të road Amerikës path në një rrugëtim rritje were të in place, gjatë. Before President Trump took office. Dhe normalisht para se të And vinte those presidenti dynamics Trump continue to a significant në fuqi, këto kanë filluar dhe vazhdojnë. And if you look at Dhe and try nëse to measure shohim the dhe effect mundohemi të of masim efektet, the president's action, whether it's puna e on presidentit dhe taxes, veprimet e whether it's presidentit on në trade, qoftë whether it's lidhen on me fiscal tregtin, policy, nëse lidhen me politikat fiskale, the effect on the economy of efekti në those ekonomi things has not been nuk significant ka qenë i from a data point. konsiderueshëm. So most of why we see Kështu the që US shumë economy progressing today is Arsyeja because pse of the ekonomia po ecën foundation that përpara was është set after sepse the themelet financial u crisis, hodhën and pas those things have krizës continued, dhe ato to a kanë significant vijuar pastaj punën e The vet. other part of it Pjesa that, tjetër that's the tangible part. është që dhe kjo është pjesa e intangible part prekshme. is how Pjesa e people paprekshme është mënyra se si ndihemi And it ne. is true that people Dhe është e today vërtetë feel që pretty good njerëzit about the sot economy. ndihen mirë për ekonominë. And when you feel pretty good about the Dhe kur economy, ndihesh what do you mirë do? për ekonominë, You spend some more money, shpenzon you go to më the shumë store and para, you buy shkon things, dhe right? blen diçka. When you're feeling Kur pessimistic ndihesh about the economy, pesimist the për economy ekonominë, may be atëherë the same. ekonomia mund të jetë But në if të your njëjtin nivel, perception is por pessimistic, perceptimi you say, është "No, I'm not so sure I wanna keq buy that. dhe thua që I'm not nuk so do ta sure I blej wanna do diçka that." të tillë. So right now we're in a Kështu period që where the US për economy momentin is në ekonominë e growing Shtetit at a Bashkuar të Amerikës slow po but ecim steady në një rate. mënyrë të ngadalt People por feel të pretty good about qëndrueshme. the economy, a little bit nervous Dhe about things disa in the persona world, mund but të jenë pak pretty good nervoz about the për economy. këtë, And so that's për why ekonominë the dhe biggest prandaj reason pra kjo why është I think arsyeja that we see, kryesore pse besoj unë shohem një rritje të and I don't ekonomisë. think that it is in general Dhe nuk besoj që në lidhet në përgjithësi me punën që ka bërë presidenti shumë të mirë në këtë rast për shembull, apo nëse ka pasur dëm nga një president tjetër apo nga ky president. Pra është ciklike. That's right. And është everybody vërtet. always says Dhe të gjithë this thonë time që it's different. këtë herë that është we won't see a ndryshe, repeat. do And you're nuk do right. përsëritet gjë, We por have është economic vërtet. cycles. Ka Those cycles cikle happen ekonomike. now. Some of them can be Disa longer, prej they tyre can mund be të jenë më të shorter, gjata, but disa you're prej tyre mund të exactly jenë right. shkurtra, por ama ke të drejtë. We are subject to economic Jemi cycles over time, të nënshtruar and it ndaj is also cikleve inevitable ekonomike that we'll gjatë see gjithë a kohës. downturn at some time as well. Dhe normalisht do të ketë edhe një rënje pasaj rritje. Si ju duket klima e biznesit në Shqipëri? Po ti referojmë në raportit fundit Bankës Botërore Doing Business 2019, pak përparime janë bërë nga Shqipëria. Si mendoni ju, cilët janë faktorët kësaj ere në Shqipëri? So, if you look at the Albanian economy, Nëse the shohim first thing you ekonominë do is you shqiptare, place it in a regional context. duhet ta shohim në një kontekst rajonal, në kontekstin e Ballkanit, të And Evropës. if you looked at the, I think Nëse from the besoj shohim disa central nga bank data that I've seen, të dhënat e turns out Bankës the governor Qendrore of the që kanë central parë bank used to work for us. sepse guvernatori i Used to Bankës work for Shqiptare us. ka punuar edhe për fondacionin And from tonë. the central bank Dhe data të that dhënat I've e seen, Bankës I think you'd Qendrore probably say do të that while the shihni Albanian economy se is growing at a fairly slow ekonomia rate, shqiptare po rritet në mënyrë të qëndrueshme, mbase pak më pak se çdohen njerëzit ose sa si po rritet Evropa në përgjithësi apo rajone. Por edhe rritja në Evropë është më e ulët nga çdohen shohin njerëzit. Dhe kjo është e vërtetë edhe për Shqipërinë, edhe sepse Shqipëria është pjesë e këtyre dinamikave rajonale. Në disa pjesë po ecet mirë. Dhe nëse shohim vetëm Shqipërinë dhe si po ecën ekonomia, edhe në këtë rast besoj se mund të arrijmë një përfundim të njëjtë, po ekonomia shqiptare po ecën, po rritet në një përmasa më të pakta,
Dhe po kjo rritje më e ullët krijon më pak mundësi për mundësim, më pak mundësi që kompanitë të zhvillohen më tej. Ka rritje, por ka dinamika më të pakta, le të themi, ose më ulta, dhe mundësitë që i duhen vendin për ta përmbushur nevojat e njerëzve nuk janë akoma të plota. A ndikon klima jon politike në të bërin biznes? A e kuptoni ju këtë që po ndodh aktualisht me djegjen e mandateve, me vullnetin për të mos marrë pjesë në zgjedhje ardhshme lokale nga ana e opozitës? While I'm not an expert on Normalisht the political nuk jam situation, ekspert në situatës politike. During the last 4 days that I've been here, Gjatë 4 ditëve të shkuara kam qenë këtu, jam takuar me kryeministrin, me presidentin, me zotin Basha, me Berisha, dhe me kryetarin. And I've known most of them for quite a long time. Njoh shumë prej tyre për shumë kohë. So I have an idea of how Kështu që kam they një think about ide things se çfarë and the mendojnë për situation in general. situatën And në of përgjithësi. course, you Dhe can't divorce normalisht the political nuk mund të dynamic from an ndajmë economic dynamic. ekonominë nga politika It's në not a këtë rast. one-to-one relationship. Nuk është një That is, marrëdhënie the një me economy një, is kind of doing sepse better, ekonomia let's në say, një farë mënyrë po ecën më mirë se than the political situata politike. situation is. But they're clearly related. Normalisht And janë të again, lidhura. when we talked about optimism Dhe and kur flasim për pessimism, optimizmin apo people pesimizmin, in the country, people njerëzit thinking of këtu në investing from vend dhe outside që in the country, duan të if investojnë they're në këtë feeling vend, more nëse ata concerned, ndihen more më të pessimistic, shqetësuar, më they invest pesimist, less. If they're feeling more ata optimistic, nuk do të investojnë, they're going to se sa invest të more, po të both ishin people with më domestic consumption here, optimist, but do të kishin also më tepër people considering investim dhe investing from konsum abroad. në vend, So por does kishin edhe më the tepër current investime political të jashtme. situation Dhe have situata an aktuale economic politike në një dimension? farë mënyrë ka një Clearly, dimension it has an ekonomik. economic dimension. Patjetër, e Do ka we një të tillë. know the magnitude of A e the dim economic dimension për masat today? e And the answer is këtij no, we dimensioni don't know ekonomik? it Jo, yet. nuk i dim As the këto për situation masa, sepse goes on, ndërkohë që if the ecën situata, opposition nëse doesn't participate in the elections, opozita if nuk the merr pjesë në situation goes on zgjedhje for a long time, dhe situata vazhdon për një kohë not gjatë, only will we be able to see the economic jo vetëm impact që do të of all shohim of this, ndikimin but we'll be able ekonomik, to measure it. por do të And kemi we'll be mundësi getting edhe ta data masim. over time Dhe from këtë that dhëna me same kalimin e central bank, kohës, which nga will tell us not just nga what our Banka e opinions Shqipërisë që na are, but will tell us, okay, the growth rate që went from rritja 3.2 to 2.2. shkoi nga And we'll be able to measure it. 2.4 So në in the 2.2 end, po themi. you know, we have a saying in English that Në you're shqip në entitled to your own anglisht ka opinions, but you're not një necessarily entitled to your shprehje own që facts. ke të In the drejtë për end, there të will kesh be a set opinionin of tënd, por jo facts that faktet come e out tua. Dhe that normalisht will duhet të be shohim reality, faktet. and that will Dhe be a ai është reality that everybody's gonna have to realiteti. deal with. Dhe çdo kush duhet përballet me të. Kudo në Perëndim sot ka një diskutim kundër elitave politike, intelektuale, e tjerë. Në Shqipëri është transformuar pra është bërë një diskutim kundër klasës së biznesmenëve, një klasë e biznesmenësh, që etiketohen në rëndom si oligark. A mendoni se ky është një shqetësim legjitim me sa njihni ju Shqipërinë? Apo ka një dozë populizmi, po e quaj naiv? If you allow me, I'd separate your Nëse më question lejon into two të ndaj parts. pyetjen në dy pjesë. The first part is Pjesa e about, parë I lidhet think, me people's faktin growing disillusionment and lack of që njerëzit trust janë gjithmonë më të in institutions in zhgënjur general. me institucionet në përgjithësi. And this we see Dhe këtë e on a shohim global scale. kudo në People botë. have less confidence in Njerëzit political nuk i institutions, besojnë institucioneve politike, less confidence in business institutions, institucioneve less të confidence in biznesit, educational institucionet institutions, arsimore, because in a way they sepse në feel një farë mënyrë ata that the besojnë se elites, let's say, elitat, le të themi, have failed them. I kanë dështuar. That is that they believe that Ata the besojnë status se quo is not serving them. gjendja And those aktuale nuk po i institutions ndihmon ata and dhe the këto people institucione who dhe run those njerëzit që i institutions drejtojnë këto have institucione failed them. I And kanë part of the dështuar. reason that I think Dhe we see the një pjesë arsyes që unë mendoj populism që that we shohim do today populizmin që shohim sot is exactly because of është that. pikërisht për In the shkak të United kësaj. States, you have Në Shtetet people who Bashkuara të say, Amerikës who ka look back and njerëz që say,
kthejnë kokën pas dhe thonë që pas krizës financiare ne kemi pasur një 10 vjeçar me rritje ekonomike, por situata ime nuk është më e mirë. Kështu që ju s'keni bërë punë të mirë të kujdeseni për mua. Dhe sistemi arsimor nuk është më i mirë, shëndetësori nuk është më i mirë, puna ime nuk është më e mirë. Kështu që besoj se ka një problem botëror për sa i përket besimit në institucione. Dhe kjo normalisht shpjegon një pjesë të madhe të populizmit që shohim. Dhe besoj se kjo varet tek personat që janë përgjegjës në institucionet dhe unë ndërta, dhe ne duhet të sigurohemi që ne me të vërtet po japim atë që duhet t'u japim njerëzve. Pjesa e dytë e pyetjes, dhe kjo lidhet edhe me Shqipërinë normalisht. Pra, unë besoj se nëse merrni disa të dhëna sondazhesh, do të shihni që besimi tek qeveria edhe në Shqipëri ka rënë, edhe në të gjitha institucionet e tjera që përmendëm. Çështja e oligarkëve është çështje tjetër. Kjo pyetje thotë, kjo çështje lidhet me si duhet të ndjehemi ne lidhur me grumbullimin e pushtetit dhe të pasurisë në mënyrë ligjore apo të jashtëligjshme tek disa njerëz. Kjo është tjetër problem. Dhe kjo sjell çështje të tjera për shoqërinë. Për mënyrën se si kjo u grumbullua kjo pasuri, çfarë lloj pushteti kanë këta persona, kush është reagimi i duhur qeveritar. Thjesht po jap një shembull. Në Bashkinë e Amerikës kemi shumë ligje që lidhen me monopolet. Dhe kemi ligje që thonë që nëse mund të bësh një monopol në mënyrë të paligjshme, atëherë ne ta ndajmë atë kompani, atë shoqëri. Kështu që ndahet pyetja, ideja e oligarkëve që kanë edhe çështjen ligjore dhe të jashtëligjshme brenda nga pyetja e përgjithshme ose çështja e përgjithshme se si elitat dhe institucionet në një farë mënyrë po punojnë për të dhënë shërbimet e tyre për qytetarët. Dhe problemi i institucioneve është më i rrezikshëm dhe më sistematik se sa nëse një person apo një person tjetër mbledh më shumë pasuri në mënyrë të ligjshme apo të jashtëligjshme. Në teori keni drejt. Në praktikë ju pyes, ekziston frika, është reale për oligarkët? Ka oligark në Shqipëri? Jeni ju një oligark? Me që keni takuar presidentin, kryeministrin, kryetarin e opozitës, jeni prej 25 vitesh në Shqipëri, keni bërë biznes suksesshëm, keni ndikuar në ndryshimin e legjislacionit. There are parts of your question that pjesë disa pyetjes tuaja që të cilat nuk ja di përgjigjen, por ama mund të përgjigjem një pjesë të pyetjes tuaja. Dhe arsyeja është që duhet të dini që puna ime në Shqipëri për 25 vite është tërësisht vullnetare. Unë them shpesh njerëzve që duhet më rrisin rrogën 2 fish, sepse rrogën e kam 0. Kështu që normalisht nuk jam oligark. Ju bëj një pyetje lidhur që ka të bëjë ndoshta edhe me këtë akuzën që i bëhet një shtresë se biznesmenët e Shqipërisë si oligark. Si e gjykoni ju prirjen e qeverive shqiptare të përforcuar sidomos kohët e fundit për t'u drejtuar gjithmonë e më shumë formulave të partneritetit publik-privat, ku tia ka qenë një shembull i saktë, një shembull shumë i saktë i kësaj, shumë i qartë i kësaj, por edhe shërbime siç janë ato në shëndetësi. Nga pikpamja strikt financiare, a ka kufi që përcaktojnë kur këto formula janë të leverdishme për taksapaguesit edhe kur bëhen të dëmshme? Ose korruptive? Atëherë, është pyetje me rëndësi sepse në disa herë në anglisht themi që nuk e hedhim në banjë beben me gjithë ujin e banjës.
ajo që do të them është që ideja e partneritetit publik-privat është diçka pozitive dhe shumë e fuqishme që i lejon qeverisë të bëjë gjëra që mbase nuk i bën dot vetëm. Por me të vjen edhe mundësia e potencialit të korrupsionit dhe që të përdoret në mënyrë negative. Nuk është negative në vetvete, por nëse përdoret në mënyrë pozitive. Kështu që pyetjen ngritet çështjen e aeroportit për shembull. Kur fillova të vija në këtë vend, fundi i aeroportit ishte me kaldron. Vendi nuk kishte mundësi vetë si qeveri që të ngrinte një aeroport të ri, që t'i lejonte qytetarëve të vetë të bëshin pjesë e botës ku donin të bënin pjesë. Ne ndihmuam në krijimin e konsorciumit jo vetëm me qeverinë, por gjithashtu një antarësh të tjerë me ndihmën e jashtme gjermane dhe krijuam një konsorcium që ndërtoi aeroportin Nën Tereza, që ne përdorim sot. Kjo është diçka që i ka shërbyer shqiptarëve në një mënyrë të jashtëzakonshme. Vendi përfitoi nga kjo, njerëzit përfituan nga kjo, ishte një investim i mirë për fondin tonë. Nuk mund të imagjinoj në një situatë ku të gjithë fitojnë tjetër si kjo. A mund të përdoret ky lloj formule në mënyrë pozitive? Patjetër. Dhe këtë të njëjtën gjë kemi bërë me prodhimin e kartave të identitetit dhe pasaportave me aleatin, siç e dini. Ku ne arritëm të bëjmë gjëra që do të ishin të vështira për një qeveri të bënte vetë. Dhe faktikisht qeveria na kërkoi ta rinovojmë këtë kontratë sepse besuan atë që ne bëjmë. Tani kjo nuk do të thotë që kjo formulë nuk mund të abuzohet. Dhe nëse këto partneritetet përdoren për t'i dhënë një dorë miqve të tu, apo për t'i dhënë kontrata njerëzve të cilët nuk duhet i marrin këto kontrata, atëherë patjetër që bëhet diçka e rrezikshme dhe duhet të ketë një mbikëqyrje. Dhe duhet të jetë e kontrolluar dhe e qeverisur. Ndërkohë që këto partneritete nuk duhet të jenë, ose si them, nuk duhet të jetë keq, duhet të ketë një mbikëqyrje të mirë qeveritare të tyre. Dhe duhet monitorohen në një mënyrë të tillë që ato të veprojnë në interes të vendit. Nëse nuk veprojnë në interes të vendit, atëherë nuk duhet të inkurajohen. Nëse ato po veprojnë në interes të vendit, atëherë pse jo? Një pyetje të fundit për çështjen e ekonomisë shqiptare përpara se të kaloj tek pyetjet që kanë të bëjnë me projektet e fondacionit që ju e keni shumë për zemër. Në shkurt 2018 çeli veprimtarin Albanian Stock Exchange, një bursë shqiptare e titujve, bursë e parë operative, ku për momentin traktohen vetëm tituj qeveritar të maturiteteve të ndryshme. Me sa njihni ju tregun, mendoni se kushtet janë pjekur për të parë së shpejti ekonominë kompani shqiptare që të listohen në të, dhe nëse kompanitë shqiptare e kanë fituar apo jo mjaftueshëm pjekurinë për të qenë transparente, për të listuar në bursë. Janë shumë pyetje këtu, normalisht, dhe nuk ja di përgjigjen të gjithave, por po ju jap disa përgjigje. E para është që të pasurit e një burse nuk është përkufizimi i faktit që ke një ekonomi të suksesshme të sektorit privat. Në të njëjtën mënyrë, pra nuk mund të pretendosh që ke demokraci vetëm nëse ke zgjedhje. Pra duhet të kesh një sër themelesh institucionale që krijojnë rrethanat që të kesh një sektor privat që punon dhe zhvillohet mirë. Nëse shohim rritjen e Shqipërisë gjatë 10 viteve ose gjatë 25 viteve të shkuara, cilësia e jetës për shumicën e shqiptarëve është përmirësuar në mënyrë dramatike.
dhe nuk ka pasur një bursë deri tani. Kështu që mos mendojmë që bursa është diçka e nevojshme e sektorit privat në Shqipëri. Nëse institucionet i maturojnë ashtu siç duhet, piqen ashtu siç duhet, ku ne mund të kemi një bursë të funksionale dhe që bëhet mënyrë e mirë për kompanitë për të gjeneruar fonde dhe kapital, atëherë në rregull. Por ama nuk është thjesht që ti vë një ekran të madh dhe i lejon të tjerë të tregtojnë. Nuk bursa është si tip icebergu, ajo që sheh është maja, janë ato gjithë çmimet që keni aty për aksionet. Në mënyrë që të kesh një bursë efektive, duhet të kesh atë pjesën tjetër, atë 90 atë icebergut që është nën ujë, që lidhet me kuadrin rregullator, me kuadrin institucional, me transparencën dhe me kërkesat për transparencë, me aftësinë e qeverisë që të analizosh këtë transparencë të kompanive. Shpesh më pyesin pse vinë njerëzit për të investuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse kompanitë amerikane nuk është se ato janë më të mira se sa kompanitë evropiane apo kompanitë më të tjera. Dhe arsyeja është që po, kemi kompani më të mëdha, por pjesë e madhe e arsyes është që pse investohet në Amerikë është sepse është mënyra ose kuadri rregullator që kemi, sepse njerëzit na besojnë për shkak të saj dhe besojnë se investimet janë të drejta dhe të barabarta për të gjithë. Kështu që nëse do të vlerësojmë nëse është kohë e duhur për të hapur një bursë në Shqipëri, përpara sa të bëjmë këtë pyetje, duhet i përgjigjemi të gjitha këtyre çështjeve dhe pyetjeve të tjera. Duhet i përgjigjemi dhe për të përgjigjer gjitha këtyre, dhe kur të jemi përgjigjur pozitivisht, atëherë ka ardhur koha. E nëse e hapim para kësaj nuk është pa përshtatshme, por rreziqet janë të mëdha. Sepse nëse ke një problem në bursë dhe ke një rënje të bursës, mund t'ju them shumë qartësisht që krijohet shumë pakënaqësi dhe shumë njerëz e shprehin pakënaqësinë e tyre në mënyra nga më të ndryshmet. Dhe kjo është e rrezikshme. Kështu që besoj se duhet të hecet me shumë kujdes drejt kësaj gjëje. E sigurt është që nuk do të jetë për nesër të qenit ose të pasja e një Gordon Gekko shqiptar. Zoti Granoff, nëse emri juaj, sikur se thash në fillim, është familjar për shumë qytetar, jo të gjithë e dinë, qoftë edhe pas kaq kohësh, që pas shumë objekteve që qytetarët frekuentojnë vazhdimisht apo shërbime që ata përdorin, qëndron Fondi Shqiptaro-Amerikan i Ndërmarrjeve, kryesisht si bashkaksioner, në pjesën më të madhe të rasteve si nismëtar. Për shembull, fondi ka qenë, sikur se e tham në pjesën e parë, bashkaksioner i aeroportit të Rinasit, deri në momentin kur u shit tek kompania kineze që ka sot. Ka qenë aksioner i Bankës Amerikane, derisa u shit tek Intesa San Paolo Bank, tek kompania Aleat që ju e përmendët në pjesën e parë, që prodhon pasaportat biometrike të shqiptarëve, që ishin një kusht shumë i rëndësishëm për lëvizjen e lirë dhe pa viza. Jeni bashkaksioner në një qendër të madhe tregtare këtu në Tiranë, një kompani sigurimesh e tjera e tjera e tjera. Për ta thënë thjesht, qeveria amerikane ju dha në fillim në 95-ën $30 milion amerikan, cilat gjatë 23 vjetëve të aktivitetit fondi investoi direkt në 110 milion në rreth 77 investime në 40 shoqëri të ndryshme, duke realizuar një fitim neto rreth $250 milion, nëse jam i saktë. Përpara se të bëj pyetjen thelbësore, në faqen internetit të fondit, në rubrikën Fact Sheet, ndër të tjera, lexojmë se fondi ka qenë partnere e çdo qeverie dhe opozite gjatë 23 vjetëve të ekzistencës saj. Jam kurioz të di se çfarë do me thënë tamam për një fond si juaj të jesh partneri i opozitës. So if you, those were a lot of statistics that you read, and to the best of my knowledge, they're all true. Janë të gjitha të vërteta.
But what I meant by the point about partnership with partneritetit me qeverinë from the very beginning, që nga fillimi we realized that, ne especially kuptuam, operating in a small sidomos country kur like veprojmë në një Albania vend that të was vogël si developing, Shqipëria, that we që është në needed zhvillim to e be sipër. essentially above politics. Ideja ishte që That duhet we ishim wanted mbi everybody politika. to support what we Duhet were doing. donim që të gjithë That na we felt mbështesnin atë strongly që that what we were bënim dhe doing was in besonim the interest of Albanians se in po bën general. ajo që ishte në interesin e And shqiptarëve therefore në it was përgjithësi important for us ishte e to rëndësishme build për ne bridges of dhe communication duhet të ndërtonim komunikim with dhe të vendosim whoever was komunikim in me government çdo që ishte në qeveri and whoever was in the dhe me çdo që opposition, ishte në so that opozitë there would be no në mënyrë që chance të mos kishte that what asnjë lloj we mundësie were doing që ajo could që be in bënim any ne way të politicized. ishte People would say, e "Oh, politizuar yes, në një we mënyrë did it ose në with një this tjetër. government, not Pra with this njerëz government." mosonin që ky është me këtë qeveri apo me atë qeveri. So I, Nuk e from the donim very diçka tjetër. beginning, Kështu që nga fillimi i tried to punës make tonë, sure u munduam that I të built lines siguroheshim of communication që të kishim linja with komunikimi everybody who me was in të government, gjithë with që ishin everybody në who was qeveri, out of government, me të gjithë që nuk ishin so në that they qeveri, would have në mënyrë që ata the right appreciation of what we të were doing. vlerësonin And in atë fact, që the po bënim. interesting thing is, Dhe gjë interesante obviously, është I që don't need to tell you, normalisht nuk ka sitting nevojë here ta at them. CNN, Ju jeni pjesë e CNN, Shqipëria është një vend goxha i politizuar, ëh? But it's pretty interesting to think Por është about interesante kur that shohim over a 25-year se gjatë period, 25 viteve, every political party, çdo parti every politike, opposition has çdo been opozit supportive of what we're doing. ka mbështetur atë që Nobody kemi has bërë ne. been critical Dhe on nuk ka qenë political asnjëherë grounds kritike of për what punën we've done. tonë. Why? Pse Because ka they ndodhur kjo? realized over Sepse ata time kanë kuptuar that me in kalimin e fact kohës what we said was që right. faktikisht ajo që thonim ne That we were është e trying to do drejtë. things that would benefit the Dhe country bëm and gjëra people që as a whole, ishin në përfitim të and that it vendit shouldn't në be a përgjithësi political issue. dhe që nuk duhet And ishin çështje therefore, politike. they took it Dhe kështu outside që of their ata political discussion e nxorën nga and were agjenda e tyre supportive. politike dhe And na because mbështetën. they were the other Dhe duke side qenë se of na it is mbështetën because they were edhe ana supportive, tjetër, I wanted dhe to give them ne credit nga for ana doing jonë good things. donim që When ti people, punonim me we're ta. very quick to criticize people in Sepse government normalisht or in shumë opposition thjesht when they do kritikosh things dikë that we që don't është në like. qeveri apo në But we should opozitë, also por be ne gjithashtu encouraging them to duhet do të things that are good inkurajojmë for the ata country. të bëjnë And when punë they më do të mirë things për that are vendin good e for the tyre. country, I have no problem Dhe saying it. I want them to share credit normalisht for it, because nuk I kam think asnjë we problemi që do ata have a të marrin partnership merit për in punën që trying bëjnë, to sepse ne improve po i bëjmë things for gjërat the së country. bashku dhe po i bëjmë për të mirën e vendit. Kush do të ishte aq kurajos në opozitë apo në qeveri që t'ju kritikonte ju, ndërkohë që pas jush në origjinë qëndronte qeveria e Shtetit Bashkuara? You know, I'll tell you honestly, Të them we had a lot of people sinqerisht looking at që us. kishte shumë njerëz që na There's a way in which we shihnin si were a një big fish in mënyrë a small pond. dhe we themi had si një had peshk i madh në projects një pellg të vogël. There were allegations of corruption. Dhe kishte where edhe things akuza didn't go për so well, korrupsion you kur can bet gjërat that, në gjërat you nuk do would të be ecin mirë, reporting on atëherë patjetër që And do të government would sulmonen. be Dhe jumping all over qeveria it. do And so I të don't, while people I think nuk do të ishte shumë e kënaqur me respected ne. us Por besoj se njerëzit na because we were respektuan American, sepse ne because we nuk were jo part se of the ishim American presidency. jo vetëm se ishim In no way amerikan. did this give us immunity. Dhe kjo nuk na And dha the reason that imunitet. people were supportive Njerëzit na wasn't mbështetën because they, jo liked sepse us, na emotionally. kishin qef nga pikpamje It's emocionale, because the projects worked. por Because sepse the projektet projects did what ishin they të were supposed to do. sakta. And if they hadn't worked, Dhe I nëse can nuk do të guarantee kishin you funksionuar, that, we wouldn't atëherë have had any kind of inoculation nuk do të kishin against, pasur asnjë lloj people. vaksinimi, le të themi, nga gjërat e këqija. TIA ka qenë një nga projektet që ju e keni pasur më për zemër dhe që ju e reklamoni si një nga vitrinat, le të themi, të fondit. Mirë po, besoj e keni mësuar që ka pasur një vjedhje të dytë me armë brenda në aeroport. Vjedhja e parë ndodhi në qershor të 2016-s, kur fondi ishte ende bashkaksioner, sepse kalimi i aksioneve u bën në tetor të po atij viti. Me sa kam unë informacion, masat e sigurisë që përdoren për të ruajtur janë të njëjtat si ato në origjinë të koncesionarit, të koncesionit. Këto dy raste e zbejnë sadopak suksesin e këtij koncesioni, të këtij investimi?
I don't think they diminish the success of the concession, which is about how we suksesin e created koncesionit, që lidhet me mënyrën se si ne krijuam mundësinë që shqiptarët të lëvizin dhe të udhëtojnë dhe të jenë pjesë e botës. Por është e qartë që siguria e aeroportit është çështje kritike. Lidhet me çështjen e sigurisë kombëtare të vendit dhe është shumë e rëndësishme që aeroporti të funksionojë në një mënyrë dhe në një mjedis të sigurt. Dhe nëse shohim se si funksionon siguria në një aeroport, gjatë kohës që ne ishim operatori i aeroportit, kërkesa tonë për sa i përket sigurisë ishte që të monitoronim sigurinë e aeroportit dhe nëse kishte ndonjë çështje që ne e pikasnim, shumë shpejt duhet të njoftonim autoritetet, policinë, qeverinë dhe autoritetet sigurisë. Dhe unë besoj se kur ndodhi vjedhja gjatë kohës kur ne operonim aeroportin, me sa di unë, ishte që ne kontaktuam autoritetet sigurisë në më pak se 1 minutë nga momenti që ndodhi. Pasi e bëjmë diçka të tillë, përgjegjësia për kapjen e kriminalëve është e qeverisë, e policinë, me autoritetet e sigurisë. Është shumë e qartë pra se ku janë edhe ku gjenden përgjegjësitë. Në mënyrë që sigurohen që këto gjëra të mos ndodhin më, të gjithë pjesëmarrësit, të gjithë aktorët duhet të sigurohen që të kenë shqyrtuar diçka të tillë dhe të dinë se çfarë duhet të bëjnë. Në sa herë që ka një vjedhje, në një mënyrë ose në një tjetër, ka pasur një problem në sistem dhe nuk duhet të ketë probleme në sistem. Është kaq e thjeshtë. Ty pyes pak për fondacionin. Se fondi shqiptar amerikan i ndërmarrjeve, si çdo fond investimesh, ka një afat kohor për të bërë investime, për të hyrë në marrëdhënie biznesi me kompani tjera. Dhe në bazë të një ligji të Kongresit Amerikan, fondi sot nuk mund të operojë më. Për këtë arsye ju në 2009 krijuat fondacionin. Për të siguruar trashëgimin. Mirë po, fondacioni është jo fitimprurës. Ti bëj një pyetje paksa të pacip. A dalin paratë që fondi ka fituar gjatë 23 vjetëve për të mbajtur fondacionin? Është pyetje me vend faktikisht, jo pyetje e pacip. And the reason it's an interesting question is that people often hear and in other places don't have a good understanding of how foundations work. Nuk e kuptojnë se si funksionon fondacioni. The profits that we created from the fund fitimet e fondit became what you call an endowment që quhet fondi bazë i fondacionit. And the foundation then uses the earnings from that endowment këto fitime ose këto fonde për të investuar në projektet e veta. If it manages that correctly, nëse e menaxhon shumat siç duhet, mund të operojë gjatë gjithë jetës, pafund. Dhe mund të veprojë përgjithmonë pra në këtë mënyrë. Dhe nëse shohim institucione të tjera në të gjithë botën, në Shtetet Bashkuara të Amerikës, mund të shohësh fondacione që kanë operuar për periudha shumë gjata kohë. Për shembull si Ford Foundation ose Rockefeller Foundation. So we designed in a way the architecture of the foundation. Arkitekturën e fondacionit. If we manage it correctly. Dhe nëse e menaxhojmë siç duhet, do të kemi mundësi të veprojmë pafund ose të paktën për një periudhë jashtëzakonisht shumë të gjatë. Ku ndryshon fondacioni juaj, pra fondacioni shqiptar-amerikan për zhvillim, nga fondacionet tjera që kanë vepruar në Shqipëri, si për shembull fondacioni për shoqërinë e hapur, fondacioni Soros, i cili gjithashtu ka pasur projekte në arsim,
apo në infrastrukturën arsimore, apo në përgatitjen e elitave? Siç ju bëni? Well, first I have to tell you that duhet ju them që I know a decent amount about our foundation. Di shumë gjëra për fondacionet tonë. Nearly as much about how other foundations për fondacionet e tjera faktikisht. Both in terms of what their architecture si nga pikpamja e arkitekturës së tyre, strukturës, edhe cilat janë qëllimet e tyre. So our goals are very clear. Qëllimet tona janë shumë të qarta. Nuk duam të jemi politik. To try to promote private sector development in a very broad-based way. Zhvillojmë sektorin privat në një mënyrë shumë të gjerë. And to be perpetual. Dhe që të veprojmë për një periudhë gjatë kohë. And lastly, dhe së fundmi, we were going to look at our effectiveness. Ne e shohim efikasitetin ton through a very, very strict lens përmes një pikpamje shumë të ngushtë ekzekutimi dhe jo vetëm me qëllime të mira, por që faktikisht ta kemi aftësi të ofrojmë rezultat. And one, I think it's not necessarily an issue of other people operating in Albania, but if you look at the philanthropic sector in general, if you look at foundations filantropinë në around përgjithësi, the world, mund të shohësh fondacione në shumë vende të botës. I think one of the things that we find një nga is gjërat që while shihni there's not a shortage of good intentions, qëllime shumë there's të a mira, shortage of good ka execution. shumë pak ekzekutim të saktë And të we mirë. focused very much Dhe ne përqendrohemi jashtëzakonisht shumë tek ekzekutimi, And if you tek ask, zbatimi. for example, Dhe nëse pyet why për shembull has pse government wanted to partner with qeveria us? do të bëhet partnere jona. For every dollar Për that we çdo spent dollar here që ne or kemi invested shpenzuar here, këtu ose kemi investuar këtu, almost another dollar has been pothuajse një contributed by dollar someone tjetër else është to investuar join nga our dikush project. tjetër, që është Why bërë did pjesë they e do projekteve it? tona. Pse e bëjnë diçka They atë? didn't do it because Nuk e bën our se intentions were better than qëllimet someone tona else's. ishin më të mira se të There are a lot dikujt of people tjetër. with good Ka intentions. shumë njerëz me They qëllime të did mira. it E because bën they sepse had ata a belief, besojnë confidence dhe that we would be able to deliver. I That we would besojnë be vetes able to execute. që ne kemi If mundësi they të didn't ofrojmë believe diçka that, dhe they të would have either ekzekutojmë done it zbatën. themselves Qose nuk do të besojnë, nuk ta kishin bërë vetëm, ose ta kishin bërë me diçka tjetër, me dikë tjetër investimin. Between our foundation and Kështu që others, besoj se ndryshimi midis nesh dhe të tjerëve është që nuk është çështje qëllimesh, por dallim në ekzekutim në zbatim. Dhe një pjesë e kësaj është se ne e dimë se sa e vështirë ishte të fitonim këto para. Kështu që ne jemi të vërtet kujdesshëm me mënyrën se si i shpenzojmë ata. More than most people. Më shumë se sa shumë të tjerë. Përfitoj nga rasti që ju kam pranë, t'ju komplimentoj, ja kam bërë edhe zotrinve që drejtojnë fondacionin për punën shumë të mirë që i keni bërë te pazari i ri i Tiranës për shembull. Dhe një gjë të tillë për shembull e keni bërë edhe në Korç, pazari i Korçës. Dhe nëse do t'i quanim investime në thonjza, ato që ka bërë fondacioni do të kishim përveç pazarit të ri të Tiranës, pazarit të Korçës, planin e menaxhimit integruar të Butrintit, fototekën Marubi, zona për zhvillimin e biznesit në Berat, Korçë, Shkodër. Lista është e gjatë, madje po punoni dhe për legjislacionin e atyre që quhen BID. Zona të përpiqen ta përkthej shqip atë që ju e quani BID. Zona të sipërmarrjes turistike, nëse jam i saktë. Yes, that's right. Zona për përmirësimin e turizmit. That's right. Si zgjidhni projektet? Se e kuptova që të tjerët vinë sepse jeni ju. Po ju në origjinë si shkoni? Well, the first thing you have to decide is Gjëja e parë që what duhet are you të trying to vendosësh është accomplish? çfarë do të arrish. And so one of the things that we Një nga wanted gjërat që ne to do donim was të to operate on a bënim national është që të scale ishim across në the të country. gjithë vendin. And one of the things we noticed Dhe is një nga that you gjërat që had, pam with është regard to që these bids, për sa i përket is that këtyre you zonave had të përmirësimit të biznesit, central city areas kishit zona qendrore në cities qytete, across the country në të gjitha qytetet e Shqipërisë, that were dead, that që në farë essentially ishin të were vdekura.
që nuk po përdoreshin dhe që ishin në gjendje të keqe. Ne menduam se kishte modele në vende të tjera të botës dhe këto zona mund të rinovoheshin dhe mund të rijetëzoheshin dhe mund të kishte një partneritet me bizneset e vendit e zonave. Në një farë mënyrë mund të ndryshojë këto zona në vende ku njerëzit duan të shkojnë dhe njerëzit mund të investojnë në bizneset e tyre dhe të tjerë mund të shpenzojnë në këto. Kështu që ne filluam to build them across the country. When you ask the question of how did we choose, se si zgjedhim, we needed to make sure duhet siguroheshim që create the proper partnership mund të siguronim dhe mund të krijonim partneritetin midis qeverisë vendore, midis bizneseve të vendit, midis fondacioneve, në mënyrë që të kishim gjithë këto elemente së bashku. Nëse nuk i kishim këto elemente, nuk arrihej diçka e tillë. We now have, I think, 8 of them across the country. So you're right. We've done it in Shkodër, we've done it in Kruja, we've done it in Korça, and of course people in Tirana see the bazaar. And we needed to have a very dynamic partnership between all of those stakeholders to make it work. These bids are not infrastructure projects. It's not that we repave the road and suddenly people can drive on it. It's that we change the whole nature of the area. And obviously if you look at the bazaar area in Tirana, which we did together with the mayor and the government and local business people, this place is not just better than it was, right? It's a completely different place. A transformed place. A place that people want to come to. And those are our criteria. And that's, again, goes back to your question. If we can do that, you can see the impact. You can feel it. You can touch it. And therefore people want to be a part of it and want to invest with us in doing more of them. Që të bëjmë më tepër si ta. Keni një strategji afatgjatë për projektet e fondacionit? We think we're going to be here for a really long time. Do jemi këtu për një kohë shumë gjatë normalisht. So we have to think about projects. As we think about projects, we think about them. Do they make sense in terms of our strategy of where we can have a catalytic impact? Also, if they work, can we scale them over time? So, for example, when it came to these bid projects, when we started with the first one, we didn't have one question, we had two. The first question was, would this model work? Could we make it work in Albania? But the second question is, if it did work, could we scale it? Could we do it in many other places? Could we make it that much bigger? And those are the questions that we apply in general to projects that we're doing. Can we make the project work, this part of the project work? Can it be catalytic? Can it change things? And if it can we scale it over time? Because we're going to be here a very long time. Longer than any government, longer than any opposition. The people that will work for us someday in the future probably haven't even been born yet. Nuk kanë lindur mbase. Që bëj një pyetje për pazarin e ri me që e përmendet vetë. Marrëveshja për pjesëmarrjen tuaj për pazarin është nënshkruar diku në prill të 2015-s, në qershor pati zgjedhje. Pra ju e nënshkruat me Lulzim Bashën, realizuat me Erion Velien dhe sot zoti Velie, kryetari i Bashkisë Tiranës, merr meritat e kësaj. Ju vjen keq për këtë? Apo jeni altruist dhe ja lejonit meritën ta marrin të tjerët? Actually, I think that faktikisht more of a credit to besoj se është më tepër merit për Shqipërinë. What I mean by that is the project was a good projekti ishte projekti mirë. Kështu që mbështet nga zoti Basha, kur ai ishte kryebashkiak. Dhe kur Velia u bë kryebashkiak, ai nuk bëri atë që bëjnë shumë politikanë, që e hedhin kosh, atë që ka bërë paraardhësit. Por ai e pa dhe tha që është diçka që duhet ku mund të marrin pjesë. Dhe siç thash më parë. We have no problem
Ne nuk kemi asnjë lloj problemi të ndajmë meritën me personat që bëjnë gjëra që janë të mira për vendin. Unë kam punuar në qeverinë tonë dhe kuptoj që si mu funksionon politika. Kështu që shpresoj të kemi akoma më shumë situata ku politikanët të marrin merit për atë që kemi bërë, sepse do thotë që ata po bëjnë diçka të mirë për vendin. Dhe pjesa e dytë që thotë që lidhet me ligjin e bidëve. Dhe kjo është e rëndësishme, sepse është një anë tjetër e rëndësishme që shumë fondacione nuk e bëjnë faktikisht. Ideja është që ne pam projektet jo vetëm në vetvete, si projekte të veçanta, por në mënyrë më të gjerë, për parë se ne mund të mundësojmë të tjerëve të bëjnë gjëra të njëjtë, të ngjashme. Si mund të perfeksionojmë ose si mund të krijonim një kuadër ligjor që këto lloj projektesh të mund të zgjerohen, të rriten më tepër. Dhe shumë fondacione nuk e bëjnë diçka të tillë. Ne kemi pasur sukses të punojmë me qeverinë dhe nuk e di që të ketë fondacione të tjera që ta kenë arritur diçka të tillë. Dhe ne kemi bërë këtë disa herë. Ose parë në hartimin e ligjit të ri për trashëgiminë kulturore, që t'i lejojë zhvillimin e mëtejshëm të blueprintit dhe zonave dhe siteve të tjera të rëndësishme të trashëgimit kulturor. Dhe gjithashtu ai që quajmë ligji për bidët, që është kuadri ligjor, në mënyrë që jo vetëm ne t'i krijojmë këto zona, por edhe të tjera. Dhe nëse ndihmojmë me krijimin e një strukture ligjore, besojmë se do të jetë kontribut i madh për vendin. E keni bërë këtë në fakt me sa kam ndjekur intervistat tuaja, edhe kur përpara se të krijonit bankën amerikane, mendonit se ishte e nevojshme për ju në radh parë dhe më pas për krejt sistemi bankar shqiptar për pasur një kuadër ligjor më strikt, më të rregulluar. Jam korrekt? Yeah, you are. And obviously when you read about business people, faktikisht kur lexon për shumë persona të biznesit, në 99 raste nga 100 ata ankohen për legjislacionin dhe jo kërkojnë legjislacion. And sometimes they're right. Në ndonjëherë ata kanë të drejtë. In this case, në këtë rast, Albania is a place that is a developing Shqipëria është një vend që është në zhvillim dhe është e rëndësishme që të zhvillohet me një kuadër ligjor. Kështu që në mënyrë bizneset të rriten në mënyrë transparente, kështu që është vërtet. Ne ndihmuam Bankën e Shqipërisë në atë kohë të hartonte një mjedis rregullator që do të krijonte mundësi për një sektor të shëndetshëm bankar, edhe që ta bënte më të thjeshtë në një farë mënyrë për konkurrentët tanë. Ky ishte kontributi që ne mund të bënim në atë moment. Javën që shkoi, ju keni pasur takime në Ministrinë e Arsimit, në Ministrinë e Kulturës, gjithashtu. Pse? Keni projekte të përbashkëta? Kemi shumë projekte faktikisht, kemi shumë projekte në arsim, gjëra që po mundohemi të arrijmë. Ministria e Arsimit është një partner e jona pothuajse në të gjitha këto projekte. Ministrët kanë qenë partnerë shumë të rëndësishëm tanët. Ministria e Re e Arsimit ka kaluar goxha kohë me mua gjatë javë. Dhe partneriteti jonë është goxha i ngushtë, goxha i fortë. Dhe njëjta gjë është e vërtetë për Ministrinë e Kulturës. Pra një nga realitetet e fondacionit është që ka shumë pak gjëra të cilat ne mund t'i bëjmë kur ne pa pasur ndërthurje me ministritë, me qeverinë vendore. Kështu që në mënyrë që ne të jemi suksesshëm, duhet të kemi dhe të vendosim marrëdhënie pune të hapura dhe transparente dhe partneriteti. Kështu që një nga arsyet që unë takohem me ministrat, jo vetëm që të shoh situatën politike, por për të folur për projektet tona, për atë që ne duam të bëjmë
dhe për të mirën e vendit, dhe çfarë do dëshironim që qeveria të bënte për të na ndihmuar, dhe të mundohemi ta çojmë përpara këtë gjëra. Dhe normalisht ndryshimi nuk është diçka e lehtë për të arritur, dhe kërkon një ekip që të arrihet. Për ta mbyllur, ju thatë gjatë intervistës që gjatë këtyre viteve që ju keni qenë në Shqipëri, ju nuk keni paguar për shërbimet që keni kryer. E dyta, ju përmendët filantropinë. Fondacioni vetë është një vepër, një akt filantropie, bamirësie. Ju përmendët fondacione Shtetet e Bashkuara të cilat kanë funksionuar për një kohë gjatë. Por ne në Shqipëri nuk është se e njohim shumë filantropinë. Me filantropinë e strukturuar. Unë qofse kërkoj të dikush para, ai ndoshta mund të m'japi, po filantropinë e strukturuar ne nuk është se e njohim shumë mirë. Si e shihni të ardhmen e filantropisë në Shqipëri dhe ndoshta edhe më gjerë në Ballkan? Është pyetje me rëndësi faktikisht. Dhe nëse më pyesni pse unë shpresoj që të zhvillohet me kalimin e kohës, shkon përtej asaj që mund të arrijë fondacioni jonë. Shpresoj që ajo që bëjmë ne të inkurajojë edhe të tjerë të bëjnë gjëra të ngjashme. Shpresoj që njerëzit të përdorin strukturat që ne kemi krijuar për të krijuar dhe për të ngritur fondacione filantropike, për të bërë gjëra të rëndësishme dhe të mira për vendin. Normalisht njerëzit thonë që imitimi është forma më e bukur e pëlqimit. Pra, nëse ne arrim të rrisim shumën e filantropisë së përgjithshme në vend, atëherë do të mund të themi që kemi qenë një shembull i mirë. Dhe këtë do ta shija normalisht si një sukses të jashtëzakonshëm të fondacionit tonë. Zoti Granoff, unë falenderoj shumë që ishit këtu me ne. Thank you, Endri. Nderuar teleshikues, mbas kësaj bisede dhe interviste me kryetar Bordi Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim, zoti Michael Granoff, unë ju kujtoj se i ftuari vjen sërish të njëjtën, deri atëherë bashkë përpafshim.